Skënderbeu, Noli dhe Fishta, Shqipëria që nuk mund të fshihet pas fesë së pushtuesit. Në debatet e fundit, shpesh herë është përdorur termi islamofobi për të delegitimuar ata që guxojnë të flasin për historinë e vërtetë të shqiptarëve dhe trashëgiminë e tyre kulturore. Por ne nuk jemi islamofob. Asnjëherë nuk kemi qenë. Jemi patriot, jemi shqiptarë që kërkojmë njohjen e historisë dhe nderimin e të parëve tanë. Historia e kombit shqiptar nuk mund të fshihet pas justifikimeve fetare. Ne nuk kërkojmë që shqiptarët të urrejnë fen. Ne kërkojmë që ata të mësojnë të vërtetën. Për asimilimin osman, për genocidin ndaj paraardhësve tanë, për kohën kur shqiptarët luftuan për liri dhe identitet të pavarur. Nëse duam një Shqipëri të vërtetë, nuk mund të jetë një Shqipëri ku identiteti kombëtar përcaktohet nga feja e pushtuesit. Shqipëria e fanë së Nolit, e Gjergj Fishtës, e Skënderbeut nuk mund të jetë islame në kuptimin që dikush dëshiron ta prezantojë. Shqipëria që përshafoi krishtërimin, që ruajti zakonet dhe fenë të parëve, është Shqipëria jonë, e cila trashëgoi trashëgimin i lire dhe arbërore dhe e çoja të përpara për më shumë se 2000 vjet. Bibla dhe vetë historia tregojnë se ilirët, para ardhjes së Nomës, pranuan krishtërimin me dëshirë dhe devotshmëri. Prandaj, nuk mund të kemi pasardhës të ilirëve që heshtin ndaj kësaj trashëgimie duke u përshafuar nga ideologji fetare të huaja që nuk kanë lidhje me identitetin e vërtetë shqiptar. Ne nuk jemi islamofob. Ne jemi patriot të Shqipërisë, bitë e ilirëve, të arbërve dhe të çdo shqiptari që ka sakrifikuar për lirinë, identitetin dhe trashëgiminë e kombit. Ne duam që shqiptarët të nderojnë fenë të parëve, të ruajnë zakonet e tyre dhe të respektojnë historinë e gjakut të derdhur nga ata që luftuan për këtë tokë nga koha e Skënderbeut deri më sot. Shqipëria nuk mund të ndërtohet mbi harimin e historisë së vet, as mbi fe që erdhi me pushtimin. Ajo ndërtohet mbi njohjen e të vërtetës, mbi krenarinë kombëtare dhe mbi respektin për të parët. Kjo është misioni ynë, dhe ky është qëndrimi i çdo shqiptari që e do vendin e tij.